Mirë se u rikthyet në program, jemi bashkë në këtë momente. Shikoni, kam kështu përzirje brezash ditën e sotme. Me të rinj kalojmë në një moshë prapë të re. Se Naimi i ri është. Naimi Bashmilli është në studio, një ndër shefat më të njohur në vendin ton, ai i cili vazhdon edhe ta mbajë me kënaqësi shumë të madhe traditën shqiptare në kulinari dhe kjo më pëlqen shumë. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhe. Je dhe pedagog, pastaj kjo është që tjetër. Absolutisht, me arsimin profesional, faleminderit shumë që je sot këtu. Me Naimin ne do të gatuajmë, si që thash pak përpara, do gatuajmë dy receta të cilat do ju pëlqejnë shumë. Pse? Sepse janë popullore, janë me bazë popullore. Do bëjmë tavën e famshme të Kosit. Po, tavën e Kosit dhe do të bëjmë një... Pjata 2 do t'jetë mishi me pistil, por do t'a sidhim komplet ndryshe, pra nuk do t'jetë ajo stili tavës që ne kemi bërë dhe bashkë në disa emisionet të tjera, pra do t'a sidhim komplet ndryshe sot mishi me pistil, por do t'a përdojmë me sacë në pistilit. Me sacë pistilit, shumë mirë. Pra do t'a sidhim ndryshe në për restorante në formën gourmet. A, do shkojmë dhe gourmet, ok, shumë mirë. Më pëlqen. Dhe sa tavën e Kosit do t'a sidhim originale. Pra tradicionalisht. Shumë mirë, fillojmë pa humbur kohë. Atëherë, duke qenë se tavën e Kosit do t'a dam në recetën e dytë. Për arsye të kohës, do ta vendosim fillimisht tash mishin e tavës Kosit në furrë. Po. Dhe pastaj do vazhdojmë me përgatitjen e pjatës së parë që kemi mishin me pistil. Shumë mirë atë. Unë ta vendos në furrë, do të shtojmë ndonjë gjë. Apo kështu siç është, mirë është. Vaj ulliri krip, pa kripën, pa. Ja ku është, ja. Do të sjellim krip edhe piper. Ja të kemi. Na jemi po shifë që të pash. Kishim kopa të takuar. Po, kemi pas mas sa karantinës, ndoshta njerëzit çdo gjë aktivitet u shkputet, prandaj që ka qenë shumë e vështirë. Shumë e vështirë. Mjafton? Ta vendos në furrën? Vendos pak fare ujë në fund. Ma po, e rregulloj. Për buljonin e. Okej, shumë mirë. E jemi me ujë dhe pastaj më një herë e fusim në furrë. Po, filloj të përgatisem dhe më thuaj çfarë do lloj nevojë? Më shikoj një herë sa ujë do të jetë. Të gjithin këtë? Po. Serbes, serbes? Po, serbes pa. Pa u trem fare. Pa u trem fare. Ja, të ke fusi. Sa, në sa gradë të alon? 200 gradë. 200? 200 gradë. Ok. Pa kemi... Shumë mirë. Atë e tani vazhdojmë me përgatitjen e... Tani vazhdojmë me recetën... E tavës e pistilit. Tavës e pistilit. Pistilit, po. Kështu që tavën e Kosit e Elbasanit do të vazhdojmë do bëjmë një... më vonë. Po. Që... Dhe? Tani përgatisim mishin me sacën e pistilit. Do, tamë do të komplet ndryshe. Ja, pa tjetër. Ndërkohë që do të ndes tiganit, po, ndeset, apo dhe vatën, të nxjerrën dhe tiganit të dyja. Në këtë momente do vendosim pjesët e tepërt të mishit që kemi këtu pjesën e labrës, të cilën do të krijojmë një buljonin ose langun e mishit që ne do ta përdorim ke salca e pistilit. Okej, okay, shumë interesante. Ndërkohë, japim pa grafikën, të hedhim një sy grafikës e cila do t'ju bëjë me dije se çfarë do t'ju nevojitet për të realizuar tavën e pistilit. Pra, më ndroni lutem strishën sepse nuk është tava e Kosit kjo që do bëhet tani. Tava e Kosit do vazhdoj pak më vonë, pavarësisht që ne vendosëm një pjesë. Ja tek është për tavën e pistilit, të cilën ose okay. Okej, okay, lëreni këtu. Tava e Kosit. Mish qingji 400 gram. Kos 1 kg, 6 vez, 2 lug miell gruri, 200 gram gjalp dhe vaj ulliri. Kjo është tava e Kosit të Elbasanit, e famshmja. Gjalp. Më popullorja, e mundshme. Ndërkohë, do ju duhen pra këto përbërës, dhe ja rikujtoj sërish në pjesën pasardhëse, ku ne të fillojmë si që duhet për të gatuar të recetë, dhe ndanemi të recita aktuale. Naim, shumë punë. Po bëjmë shumë punë. Përgatisim dhe mishin tjetër që gati. Je një ndër njerëzit më të kërkuar në kulinari, kudo që je, të marrin dhe unë të falenderoj shumë që ke gjetur kohën sot për të ndarë minutat e tua me ne. Unë kam kënaqësi të jem gjithmonë prezant në studio me ty. Ti s'pak e prish kur, fak me thënë të drejtën. Po, sa herë të kam ftuar, Naimi, pavarësisht çka ka pas, çka s'ka pas, ka thënë Alban për ty do vi. Se në fund të fundit kaloj mirë. Plus që shihet tonë. Tanë ky është pistili që themin ne, pistili. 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 Pistili famshëm. Po. Pistili famshëm bëhet me kumbullat. Me kumbullat. Ose siç e themin ne, andaj kumbat e gardh ose kumbat e gardh, të cilët do të jenë shumë të thartë ose ta thartë. Do patjetër të cilët thartë. Sepse ajo është pasaj stili i asaj, sepse nëse do kemi me këto kumbullat e ëmbla në atëherë pra nuk do ta kemi atë salcën e athët ose atë shijen që merr sepse si mish, do të jetë mish me dhjam. Pra, në Elbasan ka pas përdorur gjoksin e dashit, pra e themi. Dhe ishte në stinën e dimrit kjo receta e mishit me pistil. Po. Tava me pistil, siç thonë. Tava me pistil. Tava me pistil. Dhe prandaj përdoret shumë i athët si mish, si mish tash. Ne sot do ta sjellim si kumbull. Ne sot të recetë do ta sjellim komplet ndryshe, pra do ta sjellim me salcë pistil. Pra nuk do bëjmë tavën e Elbasanit, por do bëjmë një fileto qingji,
Me salc pistili. Dhe me qepujka. Më pëlqen shumë kemi edhe qepujka, më pëlqen zakonisht shumë. Shiko. Ti jep eksperiencën tënde tek të rinjt e sotshëm. Më thuaj pak si të duken. A vazhdojnë ta keni interesin ose të paktën e kanë interesin siç e keni patur ju, siç e keti për sa i përket pjesës së kuzhinës kulinarisë? Të themi të vërtetën, paktën flas për 3-4 vjet e fundit ka një interes goxha nga brezi i ri për pjesën e kulinarisë. Me sa duket janë hapur rrugët për Gjermani. Nuk është vetëm edhe por edhe në Shqipëri shikon që pse ka goxha vende punë që kërkon dhe në moment që vjen një njeri ka arritur një aftësi dhe ose duke qenë se vin kene na takoj neve. Po. Pronar lokalisht dhe kërkojmë për shkak duaj një ndihmë zgjuzhinier me këtë çmim. Po. Apo me atë çmim. Dhe nxënës pasi kanë ato interes, pse mos punoj ti jam ta përfitoj don këtë zanat dhe pastaj të filloj dhe ta marr don këtë rrok që po marrin të tjerët. Patjetër, po, është një punë po, e cila është... paguhet mirë, është e lodhshme, shumë, po është një punë e cila paguhet mirë. Në fakt e lodhshme mund të themi shumë vite përpara, tash nuk është më ajo pjesa e kuzhinës, ajo lodhja, sepse duke qenë se koha ka ndryshuar. A do rish në kom? A do rish, por po flasim, po të themi para viteve 90, atëherë ishte kuzhina shumë, sepse do gatuajmë ato furrat e mëdha të qymyrit, ato kushtet që i kemi kanë qenë as pak mirë si në çdo aktivitet si përdazo, ajo kuzhina ishin pa kushte, pa si gjafare dhe gaz nuk kishte, do punojmë me qymyr, korrenti nuk kishte gjithkohon që dhe stufat apo pajisit nuk ishin ato pajisje që ka sot. Janë sot. E vërtet shumë. Në atë kohë, sot për shembull po flasim për salcat, shumica e salcës erë, për shembull shumica e lokaleve ose e marrin të gashme salcën e erët. Po. Ndërsa në atë kohë salca e erët ishte do ta përgatisë vet, po që të përgatisë salcë erët do në disa orë. Si bëhej salca e erët? Salca e erët duhet me qepën, me karrotën, me në qoftë do ta kemi mish me pjesë të dhjamit ose me kockat, pra ka një kohë, një procedurë mbi 4-5 orë futën në furrë. Pra nuk mund të themi se bëjmë përgatitje salcë herë për disa minuta. Nuk kuptoj. Prandaj në atë kohë nuk ishte të gatshme, sot është e pluhur, mund ta marrësh të gatshme dhe pa, shpejt. Janë dhe salca të gatshme të tjera. Pra kemi shumë mundësi dhe prandaj dhe sot brezeria ka shumë akollaj për ose tjetra pjesa e marrjes informacionit. Në atë kohë nuk vetëm do ta merrë informacion, do ta marrë nëpërmjet shkollës apo përsa sot duke qenë emisione televizive, rrjetet sociale gjitha këto dhe çdo njeri ka shumë akullaj për të marrë disa ide, pavarësisht pasaj recetës që është origjinale apo nuk është origjinale ajo recetë që mund të marrim nga YouTube apo unë e shoh për shembull që ti ke shumë dëshirë për të ruajtur tradicionin. Pra ti je një ndër ata njerëz i cili ke një dëshirë të jashtëzakonshme që ta mbash shijen bazike tradicionale. Çfarë ke nevojë? Ke nevojë për ndonjë? Jo, se do të marr pak tikan në tjetër që të përgatisim salcën, por duam edhe pak kohë. Kemi tikan tjetër lugët. Më të vogël, do më të vogël. Po ja shumë mirë këtë tikan. Po ja kemi shumë. Rosh ti çfarë duash ti? I kemi enët këtu me dëshirë të zgjidh këtë duash. Faleminderit, sa si ditë e parë nuk i dim gjanat. Po si kam thuar akoma unë, hajde. Do më sillesh një student tënd më pirë në javën e ardhshme? Po. Ma sill. Atëherë, ke shkolla Ne ke shkolla, ku jemi ke shkolla mesme profesionale. Kjo është shkolla shtetërore. Shtetërore, po shkolla mesme profesionale sa liceka në Elbasan. Cila ka nxjerr goxhan zanës dhe si vjet ne kemi një furnizim të themi breakdate me nxënësit të shkollës tonë. Ashtu, po, bravo. Kemi goxha restorante në Elbasan, në Durrës apo në Spi dhe në Elbasan po e po. Po, që janë po që si vjet ka marrë përsipër të drejtojnë kuzhinat e shkollës mesme. Të, më falni, kuzhinën e restoranteve të hoteleve të po janë zanës të shkollës tonë. Ok, do më sjellësh javën e ardhshme një nga studentët e tu më të mirë që të gatuajmë. Ta shoh nëse ka marrë më pak ka profesori apo jo. Apo s'të kanë dëgjuar para, ty do e vërtetosh na im çka ke nevojë. Një qepshe ose garushe, garushe. Po, duhet një diku këtu. Prit, ja të ta gjej unë. Ta gjej unë me një herë garushte, një jate kë është. Garushtja. Si the, qepshe. Atëherë, shikojmë këtu, kemi gati, kemi marrë atë shijen e mishit, pra buljon, të cilën do të lëngun e buljonit. Si ne do ta bëjmë gati me pistilin, duke e shtypur bashkë, pa. Dhe pastaj... Shtot cokol prenga. Mirë. I cili nuk më hap telefonin, me qëra fjallë. Ja, sa do të atakojmë në cokolin. Edhe thua e ka thënë Alban Musa, ke ndrua që në umur dhe unë nuk e di. Se për që ka e përshëndesim se është një ndër shepa pak mirë dhe pasuri. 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 Jemi disa shepa ju që jeni pasuri. Me thënë të drejtën. Po, dhe është një mik shumë i mirë. Ajo, e shton të fish pasurit.
Tani kemi hedhur lëngun e mishit ose buljonin, si mund të themi ndryshe, po nëse sot ta themi buljon, do të kishe qepën, karrotën, pra që pregati. Kjo është një lëng mishi i zier. S'mund t'i themi dot buljon 100%, sepse në moment që s'ka qep, s'ka karrotë, s'ka selino brenda, nuk mund ta quajmë buljon. Buljon. Okej, okay. Buljoni pra për tu quajtur i till, duhet të ketë çdo produktet e tjera në brendësinë e zierit. Do të thotë ky është lëng mishi. Lëngu mishit, po. Dhe bashkojmë pra pistilin. Po, pistilin me lëngun e mishit. Cilin do të japim shijen, pra pistilit do të japim ndër shijen që kërkon pistili, pra të duhet të lidhim bashk mishin me salcën e pistilit që do krijohet. Prandaj edhe kjo atë. Çfarë kemi bërë? Po. Një, ja se do ta marr vetë. Jo po më thuaj. Jo s'ka problem. Jo po më thuaj. Jo sepse unë atë pun kam. Më jepni pak grafikën ju lutem për brinjit e qingjit me pistilin dhe çepujka që po bëjmë si propozim të parë sot me Shef Naim Bashmillin. Çepujkën? Çepujkën pak tjetër që kemi. Po. Ja te që keni përbërësit të cilët do ju nevojiten për të realizuar këtë recetë. Duhet mish qingji 400 gram, duhet brinj qingji, duhet pistil, qepujka, trumoz dhe vaj ulliri sigurisht dhe kri. Tani unë do mundohem të ta mbuloj këtë. Po. Ti hap aty? Jo, do të marrim një tjetër, këtë do ta bëjmë. Një tjetër sepse nuk dua ti bëj reklam. Po. Pse ti bëj reklam? Kur e kam bler. Atëherë ja të kemi. Do bëjmë zirë të nga dalt të salcës. Kjo të doa, më shabash. Po, dhe sa të kjojot një salcë. Kjo do, do bëdojnë, tani, ma shpiko pak. Pistili do shkri. Do shkri komplet. Do shkri komplet, do bërë të forma në masës. Po, nuk do këtë nevoj për blender për shumë? Jo. Ska nevoj fare. Nuk do të përdojnë fare blender. Se ndo njerë është angari? Jo, nuk do të përdojnë fare blender. Po njerë është angari? Sëpse dhe mendojmë shkur se kemi blender në shpi fare, nuk na ekziston. Oke, shumë mirë. Aroma tani është shkëlqyer. Vajin. Vaj, patjetër vajin. Kemi do vaj prap. Si do të shitet? Ne të ke kemi. Do të uroj urinë ty për emisionin e ri. Apo prit tani, ha. Më thuaj sepse po duket kuzhina. Shumë mirë. Mund ta dash me kamerë. Është në plotësim e sipër. E kam kënaqësi që të jem gjithmonë në studio me ty, sepse ne bashkë kemi bërë disa emisione. Kemi shumë emisione. Jemi ndër prezantuesit që Leri na jep kënaqësi. Leri. Jo. Na jep kënaqësi të punojmë, pra nuk është sinqerisht kjo. Mundohemi të bëjmë më të mirë në mundur, po Leri këtë se pastaj mos kuqin veshët. Jo. Më mirë jo. Tani shohim që Naimi po punon, shohim që Naimi është duke pa diskutim krijuar recetën e tij. Dhe unë pas kam lënë TikTokun hapur, të shkoha tek telefoni, se bëm një TikTok me Denin edhe me Grinesin. Nuk po e marr mundimin të të pyes për TikTokun ty, se nuk... Jo, nuk, nuk e njo atë fushë. Okej, okay, nuk ka problem, nuk ka problem. Janë të ndarë edhe të jo, kur përshikoj aty, isha me një mikun tim që kisha këtu një kolegë me vete, dhe thashë, që është këtë TikToku? E dinte kolegu, se kolegu është më i ri. Aja dinte. Fakti kështë shqyrë që janë, kanë dalë të rrjetet sociale, pa diskutim që i ndimojnë shumë njerëz për të këzuar edhe talentet që kanë, po. Edhe punën që kanë. Shikoj njerëz si duket ajo? Mirë është? Në rregull kemi. I kam të mira, se realisht dua që edhe të më ndiqni pak, t'ju tregoj diçka shumë interesante, se në shtëpi janë shumë të rëndësishme elektroshtëpiaket. Dhe kur elektroshtëpiaket janë shumë të mira, të ndihmojnë për të gatuar, e ndihmojnë për të bërë punën ashtu siç duhet. Gorenja është numër 1 dhe duke qenë se ne e kemi marrë tek kuka.al, imagjinoni që cilësia e tyre është fantastike. Njëtën që bëjeni dhe ju, futuni në internet kuka.al, klikoni dhe i keni të gjitha elektroshtëpiaket super cilësore. Vetë të bukura, se kanë edhe dizajnin kështu të zi, fantastike, fantastike janë realisht. Kemi edhur trumzën tani ke tigani. Po dhe trumzën, në këto momente vazhdojmë përgatisim dhe salcën. Salca vazhdon. More e kemi, ëh? E kam ikur, jo, kam ikur. Te ke fikur, ta ndezon do? Jo, mos e ndizat, do vazhdojmë ende. Mirë, në rregull. Si të dëshirosh. Ta kemi kohë një lloj të barabartë. Shiko, un kam përshtypjen të gjithë vërejmë që vendosim. Vendosim mishin? Mishin. Ta largojmë këtë që duket pamja? Po. Nuk na shërben. Jo, na shërben, ëh, mund ta lëmë. Na duhet, okay, se lëon atje. Mos i pak kripën Alban, kripën dhe piperin, lutem. Kë? Kripi piper. Kripi piper. Faleminderit. Brinjët. Jo, aty, apo. Nga krahu tjetër është më kështu. Sa na e kanë komplikuar, dikur kanë qenë këto të erëzave, kanë qenë më të thjeshta. Tani ke ndaq shumë, ndaq pak, rrotulloje, rrotulloje.
Kjo është një recetë që do kalojmë Tigan? Po, do ta kalojmë Tigan, pastaj do ta bëjmë bashkë me salcën, që të marrë shijen mishi, pra ta përgatisim bashkë me salcën, pastaj që të marrë shijen e salcës, pra të marrë. Po, të lidhen bashkë. Lidhen bashkë mishi, jo ti për shembull salca në vete dhe mishi, shija e mishit në vete. Pra do t'i bëjmë një lidhje bashkë salcës me mishin. Çka keni ju elbasanlli që gatuani kaq mirë dhe keni kaq shumë shije më bukur? Domethënë, në Elbasan hahet aq mirë, po aq mirë, sa nuk e keni ide. Por, por? Jo për ne mbi peshë. Tani filloi. Prandaj po rri çik largu, jam kështu. Më njan se do është e kanë pak të rënd. Kuzhina Elbasan është kuzhinë e ngjyrë. Okej. Okay. Dhe un prandaj po shikoj mi këtë recetën që kemi sjellë, kemi sjellë komplet ndryshe. E ke modernizuar pak sa. Modernizuar për të heqë atë pjesën e ndyrës që mos harosi traditë, në ishim e të stil, por ta sjedhim ndryshe, pra të konsumoj edhe në lokal. Ti do të aprovosh sot këtë loj salce, po. Dhe do të shikojmë që do jetë lidhur, nuk po themi që është e tava me pistil. Po. Gjithmonë që na kuptojnë dhe njerëzit e shikuesit, nuk po përgatisim tavën me pistil. Po përgatisim ato tipike. Po përgatisim një fileto qingji, po brinjë qingji, brinjë qingji me salcë pistili dhe me qepujka. Dhe me qepujka. Sepse qepujkat janë ke receta e tavës pistili, pra, përdoret me qepujkë. Ashtu ë? Pra, pistili është, por ne kemi sjellë diçka ndryshe që edhe njerëzit mos na ankohen për atë ndyrën e tepër. Okej, okay, për ta balancuar. Për ta balancuar. Shumë mirë. Ndërkohë, edhe mishin e kemi këtu, në duke u pjekur. Si ka qenë me turizmin në Elbasan këtë kohë? Dobët, ë? Dobët. Dobët. Ne kemi pasur një... Si po ja bën restoracioni atje për të mbijetuar? Shumë dobët. Ditë Elbasan dhe ne vetë, nga gjitha aktivitetet që kishim, vetëm me shkollat që kemi punuar online, dërsa pjesa tjetër ka qenë shumë dobët. Shumë dobët. Shumë dobët. Në fakt të... Tani themi shpresojmë që... Tamam shpresojmë. Të gjithë shpresojmë. Shpresojmë se... është diçka që gjithë e kanë vujtur këtë pjesë. E vërtet. Nuk është dhe kuzhina dhe restorantët dhe hotelet ne shikojmë në Begdetin, të thonë ta thash pak më parë, duke qenë se un kam zonës të shkollave dhe po komunikoj çdo ditë me këto që kanë restorante, hotele. Dhe në qëse më këshin kërkuar në vjetor, sepse ne i kryem kontakte qështë në vjetor, në qëse më këshin kërkuar në vjetor, nga 10 veta, apo 5 veta, apo 7 veta, një numër të caktuar, po them Alban që kemi një ranjit numër pakën 2-3 veta më pak. Nga kuptoj. Kjo është diçka që... Kjo është e dhimshme. Është e dhimshme. Në fjallë, unë kisha vëgojtë përshamë në një hotel në Durrës, që një staf për 7 vetash, po? Dhe të drova kam quar gjësej 4 veta. 4 veta? 4 veta, sepse... Ja sa argullojmë. Sepse nuk ishte... Nuk ka shumë njerëz. Dhe më thot okay. Që do të shikojmë se sa do na duhet shtesa. Por është... Njerëzit janë akoma të trembur shumë. Është, kjo është... Në fakt kanë arsye dhe duhet normale. Të trembën, sepse shihet një lloj mos përfilljeje. Mos harroni që është sëmundje dhe është sëmundje serioze. Dhe duke mos marr masa, sigurisht që fillojnë. Arrim të marrim salcën që duam. U trash tani po, bër kështu. Kremoze. Kremoze gjithë pra pistili. Ky pistili. Do ta gjej një lug. Po. Që ti mund ta provosh pak në këtë moment të salcën. Salcën e pistilit bashkë me aromën që ka vet. Pra kemi salcën pa yndyrë para fare, vetëm me lëngun e mishit vet. Si si shpëtova një nga kjo emision pa ngrënë live. Ky stan të bylmet ka atë populli. Nga me këtë asa të duar sepse nuk kjo nuk është pse të ka balancën e të thartës sepse pistili bëhet me kumbla shumë të tharta. Pa, dhe është edhe pak shija e mishit, realisht është shumë interesante. Shumë e mirë. Ndërko, të jedhëm i sy mishit tonë në furë? Jo, mos... A duhet ta pjek më shumë se kaq? Jo, lere, sepse kemi kohë. Ale, jo, kohë kemi sa të duash. Po. Jemi mirë. Jemi shumë mirë. Unë me gatimet e tua, Naim, mund të rria me këshu, me orë të tëra. Me orë të tëra duke bërë emision, po të mlodha që ti. Alban, shikojmë? Pra, jemi drejt për fundimit. Ashtu, ha? Kjo është masa, si po, masa, dhe tani do... Këta ke nevojtë? Bëjmë gati tiganin. Tiganin? Dhe se do i bashkojmë? Po, do bashkojmë. Do fillojmë të karamelizojmë pak qepën. Qepujkat, po, ja qepujkat. E heqim mishin. Cilin e lam pak të but. Po. Qepëm pjesën qepën. Për skuqur. Po. Aty, du ta karamelizojmë po, për të ruajtur po, shien.
Po, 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 këtu, okay, këtë tigane. Ja, e edhe këtu timon. Të cilën... E kreu funksionin. E kreu, maroj punë kjo. Po. Dhe tani, edhem qepujkat. Qepujkat janë qepujkat të konservuara, që mund të gjitë në çdo supermarket. Po, ose mund t'i marrim edhe qepujkat veti blejmë në treg, por është sezoni tash që nuk ka qepujka. Në është pak e vështirë. Po, pak e vështirë. E marrim. E javin ka e melizim këtyre qepujkave. Tani. Ha. Vëmendje. Po. Shikoni. Përdorim pak buljon. Që dhe qepujka tani të marrin atë shijen e mishit. Po. Një të zinë të letë. Jo shumë të forë. Jo shumë? Po. Bidhe një profesionin. Se ka ca sekrete. Na imi nuk është kështë kushinjer. E pistilit. Voilà. Mund ta fikim të album tutem? Po. Se s'na duhet më pjesë bashkë. Po. Ta lë këto këtu tani, këtu? Kjo këtu okay. Ndizet, se kjo është po. Soba me siguri. Atëherë fillojmë. Bëjmë gati mishin, mishin, okay. Ndërkohë un po e trazoj po. Paksa. Pa prishur formën e qepujkave. Po. Po, dhe pa prishur. Po bëjon atë. Oh, e preve ti kështu tani. Po. Ba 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 ba. Shtë... Nuk e di domethënë. E hani ju stafi këtë pistilit? Shoca koka që tunden këtu. Po ande nga regjia. Fol më një pak, ju pëlqejnë këtë tava tradicionale? I sigur që po. Ti mbaruar më të të largohen? Po. Okay. Por na duhet kjo. Që ta kesh? Ani Alban jemi afër përfundimit të recetës parë. Recetës parë, shumë mirë. Japim një të po, pjekur të mirë, të skuqur, që ta lëmë të skuqet paksa dhe pastaj pas ti procesi thjesht do bëhet servirja. Servirja në pjatë. Okej, okay, shumë mirë. Do të doja të më jepnit edhe një herë grafikën, t'ja përsëris gjithë atyre që mbas tani. Na janë. Do ta përsëris edhe vetë, ndoshta edhe mund të kemi ndonjë gabim në okay, të shkruar. Okej. Mirë. Atëherë sot kemi një mish briqingji me salcë pistili dhe me qepujka. Okej. Okay. Pra, fillimisht kemi marrur pjesët e tepërta të mishit, dhjamrat këto, i kemi kaluar në tenxhere, kemi zier për të marrë lëngun e mishit që do na duhet për lëngun e mishit na duhet për salcën, për të tretë salcën e pistilit, pastaj kemi kaluar mishin bashkë me erzat me trumzën në tigant. Dhe tani kemi bashkuar bashkë dhe jemi gati në përfundim. Okej. Okay. Jemi drejt servirjes. Po. Çfarë ke nevojë? Çfarë ke nevojë? Krip. E kemi Himalajesh. Krip të jetë thuaj, s'po pyesim shumë. Pak piperzi. Po. Pa, ça panorame. Ça pa mi e bukur. Ja prit, se më vonë, të syrë që tabullë. Që ti hash? Do kri prapë. Po, të shtojmë pa kripën? Shtojmë kripën, s'ka problem. Shumë mirë. Çfarë kena bëjmë? Jo, asë gjë. I rëtullojmë. I lëmë edhe pak, i lëmë edhe pak, pse jo, e lëmë që të marri një zjarë. Jo, më shumë ose zimë shumë është nëse shduhet, sepse atë do t'japim pra atë shi që thamë të pisa e grumes. Sa du të ri? Tani, gati, më të e përse 5 minuta jo. Më të e përse 5 minuta jo. E kemi gati tani? Tani gati. Ok, atër, nëse e kemi gati, fillojmë edhe servirim, e fikim sopën që mos nga bëj vapë. Donë se ka kondicioner pa fund të prapë se prapë vapë, edhe fillojmë edhe servirim. Tani, më ta largoj pak të këti, që të duket pamja, ndonë se ne do të asilim për para. Oj, oj.
këto ka menduar ti pjata jote, kaq jo më shumë ti, mos e kalosh. Kaq? Kaq ti. A je i sigurt? Okej. Okay. 100%. Në rregull. Çfarë kena bëj? Jo, do të marr një lupër salcën që bujkën, ti shtojm pak që bujka sipër. Spans. Nu kemi përdur as gjë tjetër për dekor përveç salcës vet. As gjë tjetër? As gjë tjetër. Bazike, bazike, bazike. Arban. Ta të regoj pak tu? Po. Ja të ke kemi, që edhe shikuesit të hedhë një sy, hedhë një sy, dhe e di që të e pëlqesh shumë, dhe bëjë një shpi pse jo. Tha, është diçka, unë jam munduar të asjel ndryshe, sepse në shumë një rase duke pasë, dhe me ty është shumë kontakte që kemi bërë bashkë. Pa. Moment parë ti, kur e shikon atë tavën e pistilit, thua, po, sa ndyrë ka dhe jam me dietë. Është realisht, sepse gjitha gatimet e personit kanë gjitha ndyrë më shumë se... Janë të forta, janë ndryshme dhe janë kuzhina të nga dalta, pra që të gatuash një gatim tradicional dhe personit dunë me orë, nuk mund të gatuash për shumë moment... Hajde sa po bëjt diçka momentale, por po ti nisë ti marim gjitha recetat e personit, si tava me pistit, tava me kumbla, tava e kosit, gjitha këto tavat duan një kohë të caktuar të gatimit. Dhe nuk mund vishti nga puna direkt, hajde sepse do të bëj një tavë me pistil tash shpejt e shpejt. Nuk po. Më përpara ka qenë pjatë makaronash. Në shumë kohë përpara për shembull kur bën gatim kishin një njerëz që në çdo familje kishin një njerëz që merrte vetëm me gatimin në familje. Dhe kjo është kuzhina, ndërsa në restorant këtë gatim ne mund ta sjellim shumë ndryshe dhe atë tjetër për shembull nuk mund të trembet nga yndyra. Pra, por te jetë edhe theksoj nuk është tava me pistil. Është mish me qepujka dhe me salcë pistili ose brinjë të qingjit. Shifte sa është shkruar. Brinjë qingji me pistil dhe qepujka. Që ta keni saktë. Atëherë, çfarë do bëjmë tani? Do shkojmë në një klip në këtë momente, në një produkt dhe më njëherë më pas do të rikthehemi për të vijuar me recetën e dytë. Mos u ndani nga ne, sepse po gatuajmë me Naim Bashmillin, Naimi është një ndër njohësit më të mirë të kulinarisë në vendin ton, profesor kulinarie, imagjinojini vetë domethënë, se sa e rëndësishme është të kesh një njerëz të tillë në studio.